Dhe sa vjet do luash futbol, Bruno? Po, inshallah sa më shumë. Nuk e kam menduar në njerë të pjesën e zjatjes të karjerës time. Shpresoj që mos kem dëmtime dhe kjo është më kryesorja. Dhe sa të jetë nevojshme, sa të shikojmë të arsyshme që trupi im jep në futbol. Po pastaj nuk do shkëputesh, nuk shkëputesh besoj se fillon truri pastaj dhe mundet edhe në një klub brenda futbollit, në një trajner, po, në gjë. Besoj edhe na 4 vjet do t'i kem si mes fushor, na 4 të tjera siç më mbrojsh. Mirë, do ta mbyllim me këtë batut, falenderoj që ishe. Është mbas vao dyshit që ka Telushi, kështu që e kam mirë. Mbas vao dyshit që ka Telushi, pjesën e oksigjenit, kështu që ai është lojtar që ka 4 vite mes fushor, 4 vite që më mbrojsh. Mirë, falenderoj.